Teuta Basket ka shënuar fitoren e radhës në Superligën e basketbollit të meshkujve, e cila ka mbyllur dje ndeshjet e javës së shtatë. Me fitoren e mbrëmshme ndaj Vllaznisë, Teuta Basket qëndron në krye të renditjes dhe shkon kështu e sigurt drejt titullit. Teuta Vllaznia, e luajtur mbrëmjen e djeshme në Durrës, në Pallatin e sportit Ramazan Njala, ka qenë një triumf i rëndësishëm për kampionët në fuqi, pasi ruajtën pozicionin e vendit të parë në renditje. Teuta Basket fitoi me rezultatin 78-64, por ajo që u vure përveç rezultatit të thellë ishte ndeshja mjaft e bukur dhe që dhuroi një spektakël të vërtetë. Çereku i parë i ndeshjes foli tërësisht për djemt e detit, të cilët treguan profesionalizëm të lartë. Dhe pse shkodranët të periodën e dytë u munduan të bëjnë një lojë më të shpejtë, duke barazuar shifrat 54-54. Por, në 10 minutën e fundit, djemt e detit treguan forcën e tyre, duke dominuar krejtësisht lojën, për të vullosur fitoren me plot 14 pikë diferencë. Kalendari i javës së 7. Dinamo Tirana 64-76, Kamza Partizani 86-78, Teuta Vllaznia 78-64, renditja skuadra e Teutës në vend të parë, Tirana në vend të dytë, Kamza në vend të tretë, Vllaznia në vend të katërt, Partizani në vend të pestë dhe Dinamo në vend të gjashtë.